Koalicioni Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa akuzon qeverin LSDM BDI-se kurdisin tender për kompanin Pucko Petrol, e cila bën furnizimin e institucioneve shtetërore me lëndjegëse. Nga komuna e Tetovës, Pucko Petrol ka marrë 22 milion denar, ndërsa në Qair 15 milion denar. Lidhja e tyre me oligarkët është më e qartë. Deputeti i BDI-s, Ismail Jaoski, gjali i të cilit ka kompanin Pucko Petrol, nga janari i vitit 2020, e deri tani, me tender për furnizime publike me naft dhe lënd të tjera djekse, ka përfituar mbi 31 milion nga institucionet shtetërore, si nga ata qendrore, ashtu edhe nga ata lokale. E ndërta, mbi 2 milion euro, vetëm nga komunat të cilat qeverisen nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Por në furnizimet publike mund të shihet se kjo kompani ka fituar tender edhe nga komuna e Gostivarit, ku aktualisht po udhëhiqet nga Alianca për Shqiptarët. Televizioni 21 kërkoi qëndrim nga deputeti Jahovski, i cili hedh poshtë akuzat e bëra nga partia opozitare. Ai thotë se nuk ka asnjë funksion në kompanin Pucko Petrol. Unë nuk kam asnjë funksion në kompaninë Pucko Petrol. Kjo kompani furnizon me lëndjekse të gjitha institucione shtetërore, pa marrë parasysh nga cila parti udhëhiqen. I dementoi të gjitha akuzat të bëra lidhshmërinë time me kompaninë dhe marrjen e tendereve nga institucionet. Ndryshe Alianca për Shqiptarët, Alternativa paralajmëroi se ditëve në vijim do të dërgojnë parashtresë deri te Komisioni Shtetëror për Luftë kundër Korrupsionit, si dhe në prokurori, për të hulumtuar marrjen e tenderëve nga kompania Pucko Petrol, në pothuajse të gjitha institucionet shtetërore.